E ka gjetur Senoja që e ke marrë ti. Senoja rrezik s'di si të afrohet me atë edhe ja vjedh kralin dhe i thotë nëse ta gjeta, ta ka vjedhur Juxhini. Tu pastru unë sot me fshes. Vjen Seno. Qa mendimi tha ke tha për duartrokitjen e Stinës që se bëri Dorea? E thash ishte ironike. Ua, ti je intrigante, do të fusësh mu intriga me Stinë? Thash o Seno, e normal. A doje mendimin tim? Jo, tha se ti tha rime dhe... Seno, thash erdhem the, Stilin. Shketi me krijon. Qa mendimi ke për Stinën? Thash unë po t'jep, ti tha jep mendimin ta tha në bazë marrëdhënies tënde me Stinën. Thash, o Seno, edhe një herë. Se s'pëlqen mendimi im. Ajo ishte komplet ironike një herë. Tu u zë me Loren për mend... pse ti merr mendim Mirit, i mban anën Mirit. Një duartrokitje për Stinën, thash, e di ku tregohet respekti jot. Thash, kur vjen këtu mëngjes, edhe ti bën kafe, thotë, a, ty të lumshin duart, hajde bëjmë duartrokitje për Stinën. Aty është i thash respekt. Thash, jo në mes një muhabeti të nxehtë dhe hajde një respekt. Tha, po para Armirit, tha, pse duartrokitje? Thash, sepse Armirit, duartrokitja e Armirit ishte balanca asaj që tha paraprakisht. Po. Intrigante. I thash, unë jam intrigante, unë jam servile. Qa s'ka thënë? Po, shiko, po, me ato mund të luftojnë. E ke parasysh me, duke përmendur me këri, ore ti me këri, ti tash po flet me ne që rrim, apo po flet me mua? Më thuaj një gjë që ka të bëjë me mua. Edhe unë nuk ja vura, unë isha të ditë, sot në darkë erdha, të nesër me ndodhi ajo që ndodhi. Ajo fut kot si pyke, po më përmend të mua kush të mban ty te portokallia. A thua ti se ata që më kanë marrë mua në portokalli janë budallenj? Jo, ça më kënaq shumë këtu që këtu nuk merren dot me ty. Me ty, me ty, me nivelin që si mendon ti. Unë un duke bë fletat atë ditë, që u ngrit bluza dhe e lash se më ngrit bluzja. Po. O balerin që s'di të bëshin flet. Se në fakt baleti te fleta duket, sa balerinja. Kush të tha kështu? Kristi, që debatoi me mua, si shë Kristi është kot, është i cekët shumë, është edhe negativ. Se e dëgjova që parë që e thoje negativ, se po ti më zgjove nga gjumi. Po, po, negativ është. Negativa jemi të gjithë nga një çikë neve në fusha të caktuara, po ti jesh negativ. Mendoj unë, do me thënë më duket sikur e çoj në tjetër shkallë fjalën, ma kupton çfarë po them? Jo thjesht negativ, po negativ. Nuk e, i ka unë, debatet e para i kam pas me Kristin, jam ulë dhe i kam thënë, Kristi, Ose Kristi, Më thash ti mund të bësh më mirë, sepse unë jam shumë e bindur që të gjithë këto që duan të tregojnë këtë anën e tyre, jo, janë njerëz. Mbi gjitha këto punë që kemi bërë neve, ku di unë, unë besoj ajo vlla që ka një anë personi që e ka shumë të mirë. Thjesht zgjedh këtë të tregosh, kupton? Dhe një ditë mbas kësaj bëri ça bëri, edhe unë pavarësisht se i flas, unë kam njëjtin mendim. S'ka ardhë akoma me më thënë më fal, ose s'ka ardhë akoma me më shpjegu fare, absolutisht. Më erdhi se në ish për më thë, do më japësh mua votën për lider?